Në Kosovë, autoritetet thanë se po bëjnë përpjekje për zhvulluar autorët e akteve të dëmtimit varësave serbe në disa zonat vendit. Dëmtimi i tyre ndodhi pak kohë pasi autoritetet serbe hoqën nga qendra e Preshevës një pllakë përkujtimore e kushtuar të rënëve të ushtrishlimtarëve të Preshevës, Medvegjës dhe Bujanocit. Dëmtimi i varësave serbe po dënohet gjithsesi nga institucionet e partitë politike si dhe nga institucionet ndërkombëtare në Kosovë. Nga Prishtina ka përgatitur kronikën korrespondenti Leonat Sheu. Në Kosovë, policia tha se ka shtuar masat e sigurisë për rreth monumenteve ortodokse serbe dhe është vënë në përpjekje për të ndriçuar autorët e mundshëm të dëmtimit të varezave serbe në disa zona të Kosovës. 10 vareza janë dëmtuar në Prizren dhe në komunën e Klokotit në lindje të Kosovës pa kohë pasi që autoritetet serbe larguan nga qendra Preshevës një pllakë përkujtimore kushtuar të rënëve të ushtrisë lirimtare të Preshevës, Medvegjës e Bujanocit, një veprim që nxiti reagimet të ashpra dhe në Kosovë. Në komunën e Klokotit, fshatarët serb shprehen të zgjonjur me dëmtimin e varezave të afërmëve të tyre. Zashtone u bie mërtvi gjisu krivi sat, ne moshu në zhive, ajda mërtvi. Pse u kanë fajt të vdekurit, nuk mundër me të gjadhe dhe shfryon me të vdekurit, thot ky banor sërb të cilit i është dëmtuar vari të vëllajt, duke shpreu shgënimin që asë një rast nuk është ndryquar. Se shqiptarske institucije smo prihvatili, želeli smo da živimo sa njima. Të gjitha institucionet shqiptare i kemi pranuar, kemi dashur të jetoj me ta, të punoj mirë me ta, por që të na e bëjnë këtë nuk e di përse. Nuk është mirë dhe nuk e dim se na e bëjnë këtë, thot ky banor sërbi komunës së Klokotit e banuar me shumicë sërbe. Incidentet u dënuan gjerësish nga institucionet vendase dhe nga prania ndërkombëtare në Kosovë. Sot në një deklaratë të përbashkët, ambasadat e Francës, Gjermanisë, Italisë, Britanisë së Madhe dhe Shteteve të Bashkuara thanë se aktet e tilla janë plotësisht të papranueshme dhe kryesit e veprave duhet të sillen para drejtësisë. Ata u kanë shprehur mbështetje të plot masave parandaluese të ndërmarra nga autoritetet e Kosovës. Institucionet dhe partitë politike në Kosovë i dënuan incidentet duke i cilësuar ato të papranueshme në kundërshtim me vlerat e shoqërisë në Kosovë dhe me traditën e tolerancës dhe të respektit ndërmjet njerëzve, besimeve dhe kulturave të ndryshme. Dëmtimi i varezave u dënua sot edhe nga Bashkësia Islame e Kosovës. Në një deklaratë të kryetarit të saj Myftiut Naim Tërnava thuhet mes tjerës se dëmtimi i varezave ortodokse është veprim i papranueshëm dhe në kundërshtim me parimet fetare e kombëtare si dhe me traditën pozitive të besimeve tradicionale. Nuk duhet bërë gara në të keqe, nuk duhet marrë mësim nga regjimet e dhunshme, nuk duhet dhunuar të vdekurit sepse kjo shpije në urejtje, mosdurim, hasmëri e dhunë. Duke vlerësuar se sulmi mbi varezat e kujdo qofshin është veprimi i papëlqyer tek Zoti, Myftiu Tërnava thekson se popujt e këtij nën qielli ka nevojë për paqe, harmoni, tolerancë e mirëkuptim. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.